Rreth 4 milionë gjysmë euro do t'i kushtojnë shtetit blerje të veturave të reja. Zyrtarët shtetror shumë shpejt do të pajisën me to për të vazhduar shijimin e luksit. Ky hap për blerjen e veturave të reja pritet të bëhet gjatë kësaj jave. Agjencia Qendrore e Prokurorimit që operon në kuadër të Ministrisë së Financave ka planifikuar që këtë javë të nënshkruaj kontratat me operatorët ekonomik për furnizim me vetura. Tenderi është ndarë në 5 lote. Për lotin 1 është parapar të paguen 262.650 euro. Për të dytin do të shpenzohen 1.292.820 euro. Për lotin 3, 337.960 euro. Për të katërtin janë parapar 1.185.120 euro dhe për të pestin 1.402.200 euro. Për 5 lotët në total i bie që shtetit të paguaj 4.480.750 euro. Kriter për dhënjën e kontratës ka qenë çmimi ekonomikisht më i favorshëm. Ky aktivitet i prokurimit ka pasur 5 lote, kriteri dhënjes ka qenë çmimi ekonomikisht më i favorshëm dhe formula së bashku me kalkulimet janë të paraqitura tek njoftimi mbi vendimin e B08, njoftim për dhënje të kontratës 10 ditë të AK-s i publikuar me datën 29/10/2024. Deri më tani, shteti ka shpenzuar miliona euro për blerje dhe marje me qirat e veturave. Ndryshe, përveç kësaj, qindra vetura zyrtare janë pajisur me targat civile gjatë 2 viteve të fundit, kryesisht për shkak të tendencës së vazhdueshme të zyrtarve shtetror që t'i përdorin veturat e tilla jashtë orarit të punës, por edhe gjatë vikendeve. Vendimet për targat e dyfishta janë marrë gjatë viteve 2023 dhe 2024 gjatë mandatit të qeverisë Kurti. Ndërkaq, vetëm gjatë vitit të kaluar, institucionet kanë shpenzuar 10 miliona euro vetëm për karburante. Institucionet e Kosovës vazhdimisht kanë qenë saki kritikave për shpenzimet të shumta që bën në kategoritë ndryshme, përfshirë edhe ato të